Elbasani ishte stacioni i radhës i kreu të opozitës Lulzim Basha. Në shoqërinë e drejtuesit të qarkut Gazmend Bardhi, Basha u prit me ovacione nga të rinjt në kodrat e Krastës. Zotimi i parë i tij ishte ai një kampusi modern universitar. Lutam përsëris. Ekziston një koncept, një ide. Që këtë park të bukur këtu, sigurisht jo gjithë parkun, po një pjesë të parkut ta përdorim për të ndërtuar këtu një nga kampuset më moderne universitare të Shqipërisë. Kreu i opozitës u premtoi të rinjve trajnim profesional si moshatarët europian. Unë se si i njoh mekanizmat që funksionojnë për të cilë, qoftë trajnimin, qoftë trajnuesit, apo për të nxjerrë ju në për programe exchange, që i thonë, pra për programe shkëmbimin në Universitetet Europiane. Unë ju siguroj që shumë shpejt, rinia Elbasanit dhe rinia gjithë Shqipërisë do ketë të njëjtën përgatitje profesionali si rinia Europiane do të jetë gatshme për tregun e punës. Duke kërkuar mbështetjen e të rinjve për programin e Partisë Demokratike, Basha u zotua për integrimin e Shqipërisë në BE.